Ndryshimet e ligjit për policinë e shtetit janë pritur me kritika nga Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe Prokuroria e Përgjithshme. Përgjimi, jo vetëm telefonik, por edhe ambiental në procesin e luftës kundër krimit, është pika më e debatueshme. Një ekskluzivitet i tillë i jepet policisë pa autorizimin e institucionit të pavarur që ndjek hetimin. Këto veprime policore tashmë janë brenda një ligji organik administrativ të organizimit të policisë së shtetit dhe jo si kompetencë kodit të procedurës penale. Nemi 131 është më i kontestuari nga organet e akuzës. Në vijim të komenteve dhe sugjerimeve për mos miratimin e nenit 1 të projekt ligjit që shton pikën 29 fraksion 1 me kuptim të mbivendosur të termit procedim policor, ku është përfshirë dhe veprimtaria hetimore në kuadrin e hetimit penal, shmojmë se pika 1 dhe pika 3 e nenit 131 të riformuluar evidenton qëllimin e heshtur të përfshirjes së procedimit policor për përdorimin e masave të veçanta në afatet e parashikuara në nenin 131 edhe në veprimtarinë hetimore në kuadrin e procedimit penal, që përbëjnë shkelje flagrante të kodit të procedurës penale në dispozitat e referuara në pikën 2 më sipër me pasoja pavlefshmërinë dhe papërdorshmërinë e akteve të përftuara prej tyre. SPAK dhe Prokuroria e Përgjithshme argumentojnë pikat e këtij neni dhe vënë re se mbikëqyrja e fshehtë e personave, përgjimet pa marrë autorizimin e prokurorit, cënojnë rënd të drejtat e individit, ndërsa i lënë dorë të lirë policisë për abuzime. Një tjetër risk që paraqesin ndryshimet ligjore për policinë e shtetit është edhe fakti se provat e mbledhura mund të mos shërbejnë si fakt në proceset e hapura. Aktualisht, me përjashtim të flagrancës, çdo hetim tjetër i kryer me iniciativë nga policia gjyqësore nuk i jep asnjë të drejtë për të ndërhyrë në privatësinë e individit në momentin përpara se të fillojë procedimi penal. Mbikëqyrja e fshehtë e personave të dyshuar për kryerjen e veprave kriminale, formë paqartë mbikëqyrje ndaj një personi të dyshuar, që vlerësojmë se në vartësi të nivelit të dyshimit mund të kryhet në përputhje me parashikimet e neneve 221.2 dhe 222.8 e kodit procedurës penale në kuadrin e procedimit penal për vlefshmërinë si provë që kanë rezultatet e përftuara nga kryerja e tyre. Përgjimet qoftë edhe parandaluese nuk nisin para procedimit penal. SPAK e cilëson antikushtetuese ngritjen e Komitetit Antikrim në varësi të Ministrit të Brendshëm, i cili do të përfshijë edhe Prokurorin e Përgjithshëm dhe SPAK. Në opinion thuhet se përfshirja në këtë komitete prokurorit të përgjithshëm dhe drejtuesit të prokurorisë së posaçme është në kundërshtim me kushtetutën dhe aktet ligjore në fuqi. Mes argumentave ligjore të opozituara në parlament, prokurori i përgjithshëm dhe drejtuesi i SPAK sqarojnë se funksionojnë sipas kushtetutës si institucione të pavarura nga ekzekutivi, pra në këtë rast nga Ministria e Brendshme. SPAK por edhe Prokuroria e Përgjithshme kërkojnë që këto ndryshime të mos miratohen nga ligjvendësit, të cilëve u sugjerojnë të gjejnë një formulë tjetër që nuk cënon kuadrin ligjor, në veçanti kodin e procedurës penale. Kompetencat e organit të akuzës dhe të drejtat e njeriut. Ligji më herët është kundërshtuar edhe nga konstitucionalistët dhe ekspertët të policisë. Sipas tyre, përveç problematikave me teknikalitetin, ndryshimet ligjore për policinë e shtetit japin forcave të rendit dhe Ministrisë së Brendshme shumë kompetenca në kundërshtim me kushtetutën. Për më tepër, drafti nuk i referohet modeleve europiane për autorizimin e përgjimeve.